Ikën për një jetë më të mirë, prej një jave familja shqiptare fle në rrugët e Francës. Ndërsa festat po afrojnë, një familje shqiptare vazhdon të jetojë në rrugë në Montpellier të Francës. Sipas mediave franceze, çifti që kanë ikur nga vendi me 4 fëmijë, përfshirë një foshnjë 20 muajshe të sëmur, nuk kanë gjetur ende strehim emergjent pavarësisht thirrjeve të përditshme të shtetit francez. Pas një jave, ata kanë vendosur çadrat e tyre pranë bashkisë. Të hënën në mbrëmje, rreth 60 persona morën pjesë në një tubim të organizuar nga shoqatat që ndihmojnë familjen prej javësh. Samuel Forest, presidenti i shoqatës Solidarité Partagesh, preu shqetësimin për gjendjen e familjes. Situata është e papranueshme, fëmijët sëmuren nga të ftohtët. Kemi pa raste kur familjet qëndrojnë deri në 4 muaj në rrugë, por kjo nuk është normale dhe pushteti vendor nuk po ndërhyn. Sipas prefekturës të Montpellier, familja nuk konsiderohet prioritet për strehim emergjent, pasi gjendet në situatë të parregullt ligjore dhe kërkesa e tyre për azil është refuzuar. Gjykata administrative e qytetit në 8 dhjetor ka rrëzuar gjithashtu kërkesën e tyre për strehim. Një tjetër tubim mbështetës është planifikuar të dielën në 21 dhjetor në orën 14, përsëri para bashkisë së Montpellier.